Sa i ka mundësit një njëri sot që të hapi një biznes të vetin me ndershmëri nga zeroja dhe të ketë sukses në Shqipëri? Fare. Opsa? Ska, ka konkurencë madhe, s'merë fare me biznes. Lekët? Ska lekët, që të lekët. Po mundësit janë të pakufizuar dhe varet në individi. Sa i aftë është individi, nuk është puna se i pengon dikush, me ndimim. Mund të që gjithrinja shqiptare është në kafe dhe jo duke bërë. Po, sepse nuk leverdis puna këtu në Shqipëri. Një specialitet si puna ime, unë marrë një pagë 3.000 lek për 8 orash, po të isha në Gjermani, mina 120 euro. Puna është se si mund ngrihet rroga në Shqipëri. Gjithë ikin para arsye ekonomike. Çfarë do të them? Me tesëm me kismet zotit apo? 50.000 euro ti ke gjeni kur të hapi një biznes dhe i vogël. U mjetu në Athinë. Kur hapi biznes vogël në Athinë, ai kishte 100.000 euro, jo 50.000 euro. Ku se Shqipëri ku sa? Pa s'ka ku merr. Pa punë s'ka lek. Po mendoj që mundësitë janë shumë vogla sepse duhet një kapital fillestar që ku ta gjesh. Nëse do të hapësh me ndeshmëri gjithmonë. Mundësitë janë shumë vogla, duhet marrësh një kredi, duhet kalosh domethënë gjithë fisin në bankë që të. E zëm se merr kredinë, merr riskun për sipër. A ja vlen domethënë të investosh në Shqipëri të marrësh riskun për sipër? Po për një biznes të vogël mendoj se po. Por një vetëm nëse ti je, si thua, punëtori kryesor të kaj biznesi, pra je duke bërë diçka për cilën ti di që ta bësh, dhe është diçka tjetër, mendoj. Nuk e merrin një shqiptare këtë iniciativë? Ta, këtë nuk e diën. Se shumë të i shohim në kafe, se sa në punë? Po, është thjesht të gjykosh nga pa me jashme, gjithë se kush e di vetë si ka halën e ti, nuk është shumë e thjesht të gjykosh. Nuk e di se cila është arsyeja. Shpresoj që njerëzit gjejnë punë që sigurojnë të ardhurat, po për biznes, mendoj që duhet guximi, iniciativë që gjithë njerëzit e kanë, jo të gjithë janë prerë për iniciativë biznesi, po mendoj që edhe mundësitë financiare janë të vogla. Ska si lloj mundësisë. Nga biznes rinia. Sos në mojnë as bankat, as jo, as ishë. Edhe me pas të dy lekë, s'ke mundësi se është legislacioni i tjilë. Është i vështirë që në hapi fillojnë taksat. Ska lecire në mënyrë absolute.